Po të, të mbesim te po. ajo karakteri yt. A ka qenë pikërisht kjo qaj mindseti që ti e ke pa, qoftë që e ke pa në hartime, qoftë po. në familjen e gjonë, që me të ba me kon një za për tjerët edhe me u bo gazetar, a pse u bone gazetar? Ka të erdh ideja po du m'u bo gazetar, se ka shumë rëndësi edhe qysh e vendos. Sot fëmijët i vet hala s'dinë çka dojnë m'u bo. Po, unë e kom, e kom pas të qartë që po du me kallzu storje. Okej. Më ka pëlqy shumë, se qajo ka lind, edhe përpos me hartimet e babës, e, kom nejtë edhe shumë n'oda, si fëmijë. Okej. Po, edhe më ka bo shumë përshtypje mënyra qysh kanë kallzu histori aty mm -hmm. njerëzit. Edhe pak a shumë cinizmin që e kam kanjëherë në deklarimet e mia, e kam prej odave. Odave. E, në oda është, janë tip ekstremisht shumë ironik edhe cinik po. meselet. Edhe, domethonë, ata ta kallzojnë një mesele që nuk ka të bëjë kurgja me ty. Po. E, tani ti dush me elaboru. Elaboru çka ka dash me thonë ai personi që kanë atë ulum te po. n'krye t'venit. Po qajo më ka bo tani përshty, më ka bo përshtypje shumë me kallzu histori, edhe po tani më ka shku pak nerva se pse mi ra qash rrotull. Po. A kupton se shumë njerëz nuk i, nuk i kuptojnë Nuk i kuptojnë. Edhe pa, të shkolla në shkollë të mesme. Uh -huh. Ke qenë në Drenas? Kom pas, po, në Drenas. Po. Kom pas disa dilema se të shta ndoshta me, me kallzu histori përmes filmit, muj me kallzu histori përmes që apo di me bë një farë dramaturgji ose po. diçka të tillë. Po e disha që kam pas shumë probleme edhe të shpisë me ja shpjegu nëse do me shku në dramaturgji. A po. kupton? Domethënë nuk ka sens As qysh me hi me, ku ki me hi me punu, se po, po. zakonisht prindët qështu e shohin. Ma herët e kam pa. Të ardhmen tonë e masin me profesionin po, që e zgjedh. Ku he me punu ti kur ta krysh po, dramaturgjinë? Po, Qështu, ideja se ideja është me kry, me kry fakultetin me hi n'punë. Po. Tani jam shku në gazetari, E, në gazetari veç e jam hi kështu pa asnjë farë ideje, kështu që Okej. qa, që po du me bë. Tash po okej, i vetmi fakultet ku unë muj me, e, me shku edhe me më pëlqy, se nuk kom pas shumë problem e, me nejt dikun ku nuk më, nuk më pëlqen me nejt. Po. E, për shembull në shumicën e orëve jam kon person me shumë mungesa në për e, në shkollë të mesme. Shkollë të mesme. Se i kam pas disa landë që thjesht nuk më kanë interesu edhe thjesht nuk kom hin në qatë landë. Okej. A kupton edhe kur më kanë thirrë na për mbledhjen e po. sen, arsyetimi jem nuk u kon kështu me thonë jo se jam kon te dajt ose diçka pa lidhje. Veç po jashtë jam kon në bord, po nuk më pëlqen. Kimia për shembull. A kupton? Do në isha në shoqërore. Shkenca s'të ka interesu shumë nashta, a? Po, ama shumë keq se tash është shumë e nevojshme kimia, po. fizika, e s'dash me kanë me pas hinë që atëherë në klasë. Po shkan kurs vullnet. Po tani kur e kqyr, jo, po tani kur e kqyr kush u kanë profesor nuk është që kisha pas mësu po, në sen. Po drejt me thonë edhe atëherë unë e maj mend disa landë ma shumë majshim edukatë fizike se landën taman. Po se edukatë fizike s'kena majt landë. Po, gjithë të kanë edukatë fizike, një mësues ta ka gjujt një top prej dritare. Po, po dhe. Çikat volejboll, djem futboll. Po, e vërtet është. Edhe shto e maj mend edhe unë që shumë mungesa të arsimtarëve janë zëvendësu me edukatë fizike, kështu që s'ke pas faj që Edhe në shkollë të mesme, pat ardhë në vitin e tretë një farë profesori, pak ma serioz edukatës fizike. Edhe na shtini me, me kalu disa pengesa. Po. Edhe unë s'e kuptoj isha dhe pse është kjo edukatë fizike është veç të e gjun topin. Edhe kush lun, Ti rrin kush qaty na lun, dikush nuk lujnë. lun, apo edhe qatë shkryet një orë. Po. Për shtatë kanë qitë edhe në fund të Edukatën. ditës, Po. edukatën fizike. Që kush ka dasht me u liru. Po. Po edhe shumë landë që ti paske bo si orë të lira. Po. Që sot të vynë edhe s'të vynë se sinqerisht ta leton punën shumë edhe Për shembull interneti çka me të në që di. gjeografi e kom pas shumë probleme se me histori, mënyrën që ta kam mësuar historinë dhe gjeografinë. Se ë pak a shumë çka të mëseshin ata është gjithë të konë gjeografi u konë një farë ideje, kush me kanë kufizohet, Po. qështu, Pyetje u konë shumë shabllon. bazike që sot i kemi Wikipedia, histori u konë gjithë një farë lufta të parë botërore, dytë botërore, nuk ka nuk e mësu pse ka ndodhur një luftë se pse u bë, Po, një po. diçka u konë Ke zakonisht. dasht diçka ma fakte, thellë ti. Po, edhe Ke dasht kur je notu qashtu je kon je pyet sipërfaqësisht. E pastaj a e patë të njëjtin Edhe në fakultet e qëndrim kom edhe në pas fakultet? problemin shumë të Apo? njëjtë e kom pas, po. Me disa landë. Po, jo, me, po me, me procesin. u A, me kon- procesin në po, Se u përgjithësi. kon, a u kon, unë e kom menu që në fakultet kemi me shku me studiu. Edhe me thënë, kemi marrë një gazetarinë, një diçka dhe kemi hulumtu për të. Po. Tani edhe në fakultet qashtu u bë. A kupton domethënë, apet, U kon shablon prap. U po, kon prap mu pyet gazetaria evropiane, gazetaria ka hi, papirusi, u bë, pa... vëdin, e tash atëherë në fakultet ke edhe interneti. Po. Edhe unë i thosha profesorave që shumicën e seneve që jeni tu na mësu na janë në internet, në A kupton, a, të me studiu nashta mënyrën qysh me shkru një lajm. Po. Qysh me shkru një lajm orë në vitin e dytë në fakultet. Po. Që është domethënë... Metodologjia të shkruarit e... Po, po, po. E, po tani e pata hinë në punë vitin e tretë fakultetin. Fakultetit. Fakultet, po, pata hinë në punë. Ti ke në për njerë për nëpër gazeta? Po, po, pata hynë në punë në Kohë Ditore. Në Kohë Ditore. Po, edhe... Ke qenë edhe në BIRN edhe... Po, veç në fillim u konë Kohë Ditore. Kohë Ditore, okej. E tash krejt ideja jeme, pse jam shku në fakultet është, që unë desha me gjetë një mënyrë qysh me hi në një gazetë. Okej. Edhe me edhe menjëherë me punu, atëherë u konë gazeta Koha Ditore ma, kështu, po, ma, ma, ma e madhja. Po. Ja. Edhe u pata punu në gazetari kulturës. Okej. Edhe më pat qëllu fati, bash qatë ditë që e pata punu e nisë punës, E, u pat bo Memli Krasniqi ministër, e pat hek do fotografi të Rugovës, edhe në Serez prej një zyre, nuk e di Po, a të kujtohet. Po. Edhe unë e kush kom qëllu atë, edhe përfundova ditën e parë të dalin në faqe të parë. Të në ballinë të gazetës Po, atëherë, Koha Ditore. Pra juve që se dini, u ka një Po. farë kohë shumë interesant që je në burrë që e dalin Po, në faqe kur të e parë. dalë faqe të Se parë. tash s'ka kuptim. Si tash me ta bo tag dikush? Po, dhe, jo, u kanë ashtu këshe. Ja, u kanë shumë, po. Jam, sot e kam faqen e parë. Po, unë i kam hala, edhe pse baba jem i ka më shumicën trutme. A i run kreta, Po, me gjithë se shumë gjynah që gazetat kanë vdek. Po, dhe shumë ta gjynah tham që s'ka kështu, gazeta po. hiç tash tim. Edhe, pse, pse jo, ti mundesh me bo, vullnet. Po, edhe në gazeta, ja, s'besoj. Ja, ku jo, se shumë dihet. punë duhet. Shumë punë, veç është kujtim i mirë. Po, i mirë, Edhe si kujtim, mbet. po, kujtim e kena. E Unë mojmë na- që ata unë me vjetër. konsideroj veten me fat që jam konë Edhe po, pjesë e kësaj gjenerate, e- se unë çdo jam mësu me shkru.